Një sulm I rënd ajror goditi qytetin e Kievit gjatë natës duke shkaktuar vdekjen e 4 personave dhe plagosjen e 10 të tjerëve mes tyre dhe një grua shtatzën. Autoritetet ukrainase thanë se goditjet shënjestruan ndërtesa banimi dhe zona të ndryshme të qytetit, duke shkaktuar dëme të përhapura dhe zjarre që kërkuan ndërhyrjen e ekipeve të shpëtimit. Presidenti Volodymyr Zelensky deklaroi se sulmi ishte I planifikuar për të shkaktuar dëme sa më të mëdha ndaj popullatës civile dhe infrastrukturës së vendit. Sipas tij, Rusia përdori rreth 430 dronë dhe 18 raketa në këtë sulm masiv. Shërbimet e emergjencës shpëtuan 10 banor nga zonat e goditura, ndërsa policia raportoi se 30 ndërtesa ishin në 9 lagje të kryeqytetit u dëmtuan në rënd. Ekspertët e sigurisë paralajmërojnë se sulmet e përshkallëzuara të Rusisë ndaj infrastrukturës energjetike mund ta lërë Ukrainën përballë mungesave të ngrohjes gjatë muajve të dimrit, duke thedhuar krizën humanitare në vend. Goditjet vinë në një moment kur presioni ndërkombëtar ndaj Moskës po rritet. Kanadaja ka vendosur sanksione të reja që prekin prodhimet e dronëve dhe sektorin rus të energjisë, ndërsa Komisioni Evropian po shqyrton përdorimin në një pjesë të aseteve të ngrira ruse për t'i siguruar Kievit financim për mbështetje ushtarake dhe buxhetore për 2 vitet e ardhshme. Ndërkohë, Moska vazhdon të refuzojë thirrjet për armëpushim pavarësisht përpjekjeve diplomatike të presidentit amerikan Donald Trump për të ndërmjetësuar një marrëveshje paqeje mes palëve.